Qysh nga paracitja vizuele të Fionga, por edhe tek përmbajtja mbase më shumë. Si një gazetar i kësoj fushe, na elaboro pak kush është doktor Rifat Latifi, që merë këtë detyrë që naturisht ishte befasi për opinionin, pasi është jashtë politikës dhe vjen nga Shëbaja. E vërtet që ka qenë befasi, ndoshta jo vetëm për opinionin, po edhe për zyrtar të ngusht, brendshëm në shtat të lëvizjes, vetëvendosje dhe listës guxot, cilat si dy parti që janë në pushtet. Profesori, emri profesorit, në shtat nuk është shumë i njoftun për opinionin e Gjermir, po me gjithat profesori ka një të kalume me një kontribut në Kosovë maherët, por unë kisha me fillu prej hapave ti të parë në karierën si mjek. Ka kry fakultetin në Universitetin e Prishtinës, në fakultetin e mjekësisë, dhe në vitet e 80 ka emigru në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka specializu në si kirurg. Pastaj atje është ngjit lart në fushën e shkencës dhe akademisë, por edhe si profesionist, duke arritur të bëhet edhe profesor i mjekësisë në lëmin e kirurgjisë në Kolegjin e New Yorkut, po ashtu është drejtori departamentit të kirurgjisë në spitalin e përgjithshëm në Westchester. Në të kaluarën po ashtu ka punu dhe në disa spitale tjera në Arizona. Ka qindra punime shkencore të publikuara si autor dhe koautor, e po ashtu është autor i mbi 20 librave të ndryshëm në fushën e mjekësisë. Një karrierë e gjatë, edhe e ndikuar natyrisht edhe për nga mosha dhe jo vetëm, por se e pa performancën e tij në konferencë. E thash, përveç aspektit vizuel, një çështje që mori vëmendje shumë është edhe mos njohuria e tij me situatën me pandemi në Kosovë, që natyrisht është edhe barra kryesore e shëndetësisë aktualisht. Natyrisht, tani është qetë, por jo vetëm në Kosovë, por gjithë bota vëmendjen më të madhe ka te pandemia. Tha se komardhë pardje edhe do të flasë me ish-ministrin. Po, faktikisht karriera e profesorit është mjaft e bujshme në aspektin si profesionist dhe si akademik. Mirë po, fatkesisht në rrethana në cilat gjendet shëndetësia në Kosovë, kjo nuk mjafton. Dobësia e profesorit është se nuk e nje realitetin mjaft mirë në Kosovë, në sektorin e shëndetësisë, ku ka shumë probleme të shtresume prej pas luftës e deri më sot. Ka shumë telashe, ka shumë parregullsi, keqpërdorime, por edhe ka shumë vështirësi në kuptimin e menaxhimit të shëndetësisë. Një prej tyre është edhe pandemia, ndoshta edhe si problemi kryesor, dhe e tha edhe vetë profesori që nuk ka njohuri mbi gjendjen në cilën ndodhet Kosova, ka informacione as sa ka lexuar nëpër gazeta, por jo diçka më tepër. Ndoshta kjo do ta bëjë ndoshta që çaloj në këto javë të para derisa të marr gjitha ato informacionet dhe atë memorien administrative në Ministrinë së Shëndetësisë, që ka ndodhë deri më tani dhe që ka pritët ndodhë me pandeminë, cilat janë projekcionet dhe të marrë ndoshta atë inputin e mjaftushëm për mi u qa situatës edhe për mi marrë ndoshta vendime dhe rekomandimet e duhura se si të menaxhohet pandemia. Kjo ndoshta e penalizon më shumë të menaxhimin e Ministrisë së Shëndetësisë nga një profesionist i mirë, por megjithatë një profesionist që vjen nga jashtë dhe nuk e deri diku nuk e ka idenë se çka është duke ndodhur me shëndetësinë Kosovë as më pak me pandeminë. Po sa e sheni, do thotë funksional, kështu straight to the point pozicionin e ti si gjithësisht doktori në këtë pozicion si ministër i shëndetësisë, pasi dije që është një ministri bukur dinamike me përgjithësi të mëdha, sidomos në kohë pandemie tani me fokus edhe më të madh dhe çka dallon nga Arben Vitia, nëse mundesh me bëj një krahasim kështu të lehtë. Krahasimi mund të jetë se Arben Vitia
ose Armen Zemaj, ose Uran Ismaili para Zemajt, kanë jetu këtu dhe janë përballë në realitetin e shëndetësisë në Kosovë, i kanë njoft problemet që janë aktuale, thjesht e kanë njoft realitetin, dhe unë friksohem që profesori kur nisë e të përballet me realitetin e dhimbshëm të shëndetësisë në Kosovë, ndoshta do ta ketë vështirë të mbaj atë vullnetin edhe entuziazmin që u paraqet sot në konferencën për media bashkë me kryeministrin Kurti. Unë e thash që unë nuk dyshoj ndoshta në vullnetin e mirë të profesorit për me punu në përmirësimin e shëndetësisë, gjendjes së shëndetësisë në Kosovë. Mirë po ai duhet me pas parasysh që nuk mjafton vetëm vizioni dhe profesionalizmi ose vullneti i tij. I duhet një mbështetje të tërë e qeverisë së Kosovës dhe një ekipe fuqishme për me kriju një strategji qartë se ku dënë të arrijë pas disa vjetësh dhe që të përmirësoj kushtet aktuale. Profesori tha se do të përpiqet dhe do të punoj që të ndalë ikjen e trurit nga Kosova. Që një nga arsye kryesore janë aspekti i pagave. Po, do të thonë përmirësimi i kushteve dhe rritja e rrogave janë dy arsye pse mjekët e ri po e lënë Kosovën dhe kjo sigurisht që nuk varet prej ministrit të shëndetësisë, por varet prej gjithë qeverisë Kosovës. Okay. Se sa do ta përkrahë me plotësimin e kërkesave dhe nevojave që ministri i shëndetësisë do t'i ketë nga tereni. Prandaj, paraqitja e tij se do të krijojë një vizion dhe do të krijojë një strategji të qartë se ku do ta shohim shëndetësinë mas 20-30 vjetëve, unë besoj që do të jetë vështirë, mirë po, do shta profesori ka një vizion të qartë dhe një strategji dhe një energji që të punoj dhe sigurisht që do të ishte në interes të gjithëve realizimi i planeve të tij. Okej, zotri Vitia, ju falenderoj shumë për kohën që ndatë në direkt për një analizë të shkurtë në natyrisht. Do të diskutojmë edhe më në detaj herë tjetër edhe në studio. Faleminderit.